kanor, edhe një seminier, gjitha njësi të tona i kemi aktivizu, që kemi edhe qeten e shpëtimit, dhe mjekësin që i kemi atu ne si punëtor tonë, dhe mund gjithë shka ka qenë në regull vetëm për shak kuhës, është ka marë kuha që ajnë shëndërimi nga ashenësore për bortin e gjithë, ne ashenësore për bortin e persona, po forë zotit që s'ka shkoj mirë. Në fakt, edhe në kronikën e parë që kështë në fillim të përgatitur nga kolegu ju Ndrin Demirit, pra u tha që gjithë minatorët kanë dalë nga horizonti shëndosh mirë, por më pas keni kontaktuar me ata, janë mirë emocionalisht, kanë pasur ndonjë shqetësim, të më pas shumë pra pasi kanë dalë krejt mbi tokë? Po, minatorët, gjithë ata që kanë qenë poshtë, kanë i provojë mjaftë gjatë, kanë i provojë të tillë edhe me këso lloje të kësaj natyre probleme, po e një që ne kemi posa me tanë që gjithkuës, edhe ju kemi të regu që nuk ka diska për të shqetsu, se ne jemi duke punu për me pregatit këtë ashenësorin alternativ. Kurse kur ka ndorë, edhe tash, çdo moment jemi në kontakt me ta, pili shumica për e tyne edhe për na kontaktur me këshyre e kretë, ma nëse ne një farmire kemi trepsën se shtepi gjithë tonën edhe gjithim shqetsun për gjendje sot. E këtë nga kontaktur me shumicën e tyne që akën kontaktur, gjendje shëndësore edhe emocionore edhe e kanë mirë. Nuk ka dikur që është boni ankesë një shkatë. Gjithë ata si kanë dorë nga minjera, me njëherë e kanë pritë ekipës shëndësore, dorit njërës dhe ka bo ka një kontrol e shpejt për mjë mod tension e këtë gjendjen që shë pas do punduar. Dhe këtë fare profund, një informacion, Zotja Shari, sa minatorë aktualisht i ka Trepqa? Minatorë, minjera e stantërgët, me gjithë lotacion që i konsiderojmë, për momentin i kemë 724 punduar, kurse punduar të minjerës, që janë aktiv në minjerë, janë 294, që janë për mendrime, po për çdo ditë në për horizont të ndryshme, në për punë të ndryshme. Ne edhe një mos të arrej që ka pasë mundësi me konë numri dhe maj madhë, për shkak që ka qenë fest, ka qenë numri vetëm 42 punëtor kanë qenë në minjerë në momentin e defendit. E qartë, Zotja Shari, ju falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë sonte në kuadrë të edicionit special. Faleminderit edhe ju, e ju e gjithë mirë. Natën e mirë. Ndërkohë, një incident me ashensor ka ndodhur edhe në Brëm në një ndërtesë këtu në kryeqytet në Lagjen.